sundimi komunist në Shqipëri prej vitit 1944 deri në vitin 1992 është një faqe e errët e historisë së re të Shqipërisë. Pas luftës së dytë botërore, komunizmi shqiptar si një sistem i ri shoqëror, ekonomik dhe politik, bazuar te një doktrinë utopike antinjerëzore siç ishte marksizëm-leninizmi, ju imponua shqiptarve duke patur si model bolshevizmin, por në një formë akoma edhe më të egër. Një nga një brenda një kohe shumë të shkurtër, në Shqipëri ran në fillim pluralizmi politik dhe fjala e lirë, pastaj sistemi i pronës private, u mbyllën institucionet fetare, u ndalua lëvizja e lirë dhe mbi të gjitha u shpall lufta e ashpër e klasave. Një luftë ndaj një armiku imagjinar, ndaj individëve dhe familjeve të tëra, vetëm e vetëm se origjina shoqërore i ngjallte pushtetit komunist mosbesim. Elita kombëtare u sakatua dhe kryet e vendit i morën besnikët e pushtetit komunist, askush me pushk e kazëm. Me një popullsi të vogël prej 3 milion banorësh në fund të viteve 80, Shqipëria numëronte mbi 100.000 të dënuar politik, nga të cilët rreth 7.000 të vrarë ose vdekur në burgje, 10 mijëra të tjerë të dënuar me burgime të gjata ose të internuar familjarisht. Janë të panumërta dëshmitë të mbijetuarve, por edhe faktet e dokumentave arkivore mbi torturat e tmerrshme dhe kushtet antinjerëzore që janë ushtruar ndaj të dënuarve politik. E ashtu quajtura diktaturë proletariatit ishte një sistem i stërholluar dhune dhe kontrolli i ndërtuar mbi institucionet e njohura si levat e partisë, por që mbështete fort edhe të vonja e shqiptarve njëri kundër tjetrit. Përgjimet, kallëzimet dhe shpifjet si metoda friksimi dhe kontrolli gjetën aktor të zellshëm mes shumë qytetarëve shqiptar. Me veprimet e tyre të turpshme, ata nga njëra ani zgjatën jetën e regjimit më të egër komunist në Europë, nga ana tjetër u bën bashkë përsekutues të mira shqiptarëve të pafajshëm. Një nga familjet më të goditura të komunizmit ka qenë edhe familja Kulla nga fshati Zemblagi i Korçës, por ky dokumentar do të ketë në fokus vetëm një pinjoll të kësaj familjeje, Nevruz Kullën. Nevruzi është një imbijetuar i një kalvari vuajtjesh të tmerrshme që qëndroi i papërkulur, një zemër luan, por edhe i ndjeshëm, një njeri që e përbuzi komunizmin, por që e dashuroi me gjithë shpirt Shqipërinë, një dëshmitar që me të vërtetat e tij ndriçon shpirtrat dhe u jep krenari pasardhësve të tij që sot jetojnë në Kanada. Këto biseda, këto histori e kam djuar që u kam qenë i vogël, edhe akoma e djuar, kur prindërit flasin për kohët e vështira që kanë kaluar bashkë. Kjo është një bisedë me shumë emocione që unë nuk e di si ta shpjegoj dot, po duke ardhur këtu në Shqipëri, edhe unë ka shumë vite që s'kam qenë këtu, kjo është një çmallje nga ana ime, edhe një kuptim pak më i qartë, sigurisht edhe nga mua, se ku e kanë kaluar jetën. Edhe vitet më të reja të jetës tyre, më dhanë një ide se jeta në ato kohë ka qenë një jetë pa imagjinuar. Ka qenë një regjim që nuk shpjegohet dot nga ana ime. Nuk e kuptoj dot se si është gjalla i sot edhe si e ka mendjen me gjitha që ka hequr. Prishi Kulla është një familje që ka punuar për vendin. Për të gjithë kohën që kur ka marrë pavarësi Shqipëria deri në ditët e komunizmit. Qeveria komuniste e ka përndjekur pse gjithmonë ka pështetur monarkin. Gjithmonë ka qenë në pozicionin e djathtë. Kjo ka qenë e vërteta se edhe ata kanë kontribuar për ngritjen e flamurit në Vlorë, ngritjen e flamurit në Korçë. Edhe vazhdimisht kanë qenë një personalitete që njifen edhe nga bota jashme. Jonës Kulla, Mehmet Kulla babaj, Gjyshi Gani Kulla, Sabri Kulla dhe Demir Kulla. Edhe Dajil, Hymet Kulla, edhe Hajdin Kulla. Këtu ka qëndër Hamet Zogu,
minutat e fundit që u largua nga Shqipëria nga okupacioni italian. Nga jo këthimi a me zërë këtu për hangri gjithë këtë strukturë kjo familje. Edhe kur ka ardhë a me zërë, kam kënë klasë se shkos, e bëjmë në situasi që këtu në këtë shkallë këtu e kanë gjitur me dy hapa e ka dalë në sipër. Këtu kanë qenë ca pëmë a kajsës që i jepi një bukurim më të madhe. Jo vetëm njerëz që ikën e u pushkatuan edhe u varë e u bënë, por edhe shpinë e shkatëruan. E gërmuan se mos gjeni thesarë se i lazogu këtyre këtu. Ta shi doldi në shesh e ta tinë njerëzit se si ku ka vatë parajdojë. Në këtë shpi nëna i me shlindrë para fëmi, edhe gjatë këtyre përpjekëve të mëna, ajo nënë ka qënduar kolonë. Nuk i ka bërë se i vra babaj, se u vra i vlaj, si një vlatë vetë e kishin, ose i kushëriri, por ajo qëndoj gjithmonë e fort në kemë. Ju them sa herë, jo vetëm Nevruzit, po edhe vëlezërve të tjerë. Nëna e këtyre ka qënë një nënë heroinë për kohën dhe për jetën që ka kaluar në të ratë o vështirësi. Edhe babaj onë, ka qënë gjithmonë në armë në dorë, në mbështetje të gjithë kullave. Kësaj familje. Kësaj familje dhe të si të të mund, këtu duhet të ndesh një dhëmjet të jashtëzakonshme, kupton, pse ka qenë një familje bukëdhënëse me derë të hapur, jo për vetë për njërë të e tja të afer, po dhe për gjithë poplën që mbeshe rrugës natë në dhimi ka patë kona këtë këtu. Më tërguat një dokument të gjykatës që thoshte se ju jeni dënuar si element i rrezikshëm. Ma thoni të lutem, ku qëndron rrezikshmëria juaj? Çfarë kishit bërë ju që ishit kaq i rrezikshëm? Asnjë gjë. U doq një kasolle vogël, si tem, me dy qere kash. Ato dy qere kash u li kanë shpenë ati. Zbreva pendën edhe i kanë në shpi. Ate i kishtë talierë, kishtë, këpëdan. E kur kanë arritur, këtë më arrestojnë mua këtu, forcat e sigurimit janë shëkruar nga gursat i breku, fshatar. Po ka qenë nëndërtor i tektis në Korçë. Këtu nga shpijat kanë arrestuar? Këtja këtu. E kërëm kam dalë këtu li lidhur, ka qenë një mbese këti qupë e zazaj tia, mbushte ujë këtu e kërëm pa mua lidhur, i radhjumin këta. Asë një sens kishë bërë, vetëm se ishe zëri familjes, do më ishe bënd të vendin ku shkonte. Vetëm e vetëm për të ullur atë familje, edhe për të dalë tjetër kush për para, po nuk e bërë i do të edhe, edhe vetëm nuk e arritë i do të. Pyetje ja kam bërë Nevruzit, jo vetëm indirekte, po edhe direkt që dë ditë të parat jetës tonë, kur jam martuar. Nevruz do më të regosh me sinceritet, që çuar bere, me gjithë që kisha një provoj të mirë nga familja time. Do më thënë që ishim dënuar edhe ishim torturuar të ratë kohën, pa të drejtë, sepse vetëm se ishim të pasur. Edhe këte kisha provoj nga familja time, po desha personalisht nga Nevruzi që unë e lidha jetën, që të merja vesh që ky kishte bërë në të vërtetën e kishte djegur kooperativën e Zëmblakut, apo jo. Nevruzi nuk ishte fajtor. Nevruzi i kulti tër Zëmblaku në kooperativë, me që ishte i sa kishte ardhur nga ushtria, edhe ju bëthirje për tyrë në kooperativë, po familja Nevruzi priste të vinte Nevruzi dhe të vendoste për të hyrë në kooperativë. Jemi arrestuar më 14 mars edhe kur jemi futur në tusi, kena futur në palacinët e Korçës në Bërbirusa, në kanë erdhë kryetusi aty, e në ka thënë, e patë mirë Zëmblakun? E pamë, i thashtë. I tha ati fshatarit, ati Abdul Kalas, i tha, ti tha e pe mirë Zëmblakun, a ju ishte një person, që kështë e qënë kryetari një sitet të guerrilleve partizane, kupon? Por kështë e pasuri, histori. Na morë në zyrë në kryetari Degës. Kryetari Degës ka qënë Gjon Banushi. Ka qënë sekretari pari i rrethit Peti Shambli. Në kanë pyetur që që ashtë të resa jeni. Unë i thë se mesme, tjetëri i varfë, nëse, ajë, kërë i tha këj, tjetëri, tha dhe unë pëse se mesme, jo tha ti, e i pasur. Mi, ja, shim se. Mi, ja, shim, grua jo. Kuj, djali. Mi, shim, bërë. Si do vesh? Si e kalon ti? Si kemi, ma?
Po ju më dhe vëqam, ju do gjatë një koshkashtë më të... Po pati të është më tere, në se më së më të më të më. Po se do që ku se hengri. Ku se hengri, ta mam. A ty ke hengri. Që shkje, shëndosh. Mirë, falem vërtë. Mirë. Po të një. Unë janë djali me dishtë. Ja këtu, Gjashajin. Gjashajin, të mërë. Pastaj ardha me thame këta, që kanë ardhur, po dinja se edhe Asani. Që Hasan e ka moshatar. E di që ke. E ka me një fotografi bashkë, po të ashtë e gjithë. Shiko, figurën e kësoj familjes të Gjadalikos e njo shumë mirë. Kur e njo shumë mirë se kam jetuar në shpinë e këtyre fëmijë. Gjenë moshën 51 me duke se. Gjenë moshën 51, unë kam qenë në shpinë e këtyre. Lonja me të vëllanë se i vëllaj Asani është mosha jemë. Bilim ka me një fotografi, po të ashtë ku mund të gjejët fotografi se gjedot. Për këta s'kam shtem, njerës më të mirë. Unë flasë për vetën teme që më kanë dashur, më ka respektuar si fëmi në atë kohë. Këtu në këtë vend, kam bërë shkollën, 4 vjeqare. Këtu i kam marrë të edukatën e parë, më somi ashtë sa këshë mundësinë, sa këshë më aftësinë. Lidhe me ka qenë gjithmonë tek historia. A patët mundësi të vazhdojnë studimin? Nuk patë mundësi. Të 6 vëllezër që ishim, nuk patë mundësi. Arsyeja që se filloj luftë e klasave. Ajo luftë e klasave në të rëmoj. Edhe pasanaj, filloj luftë e nëzarë qimtare, kam shkuar ushtarë, si pëshirua Shqipëria, jam këtër nga ushtëria mbas 5 vjetëve, si erda nga ushtëria, u futo në aktivitet, si gjithë shatarët e tjere. Në tonë, po kjo aktivitet i tem, shatarët, nuk këpëllqeu. Neve kësa po kështë njërë në kooperativë, kuptat? Edhe banja zajren e baktive me qerët, me karotët. Bajta gjemë darkë, edhe ditën tjetër këthi gëdhishe ditë vere, kuptat? Edhe bajta qerën e fundit e futa një dhomës që ato që pa mati dhe korsh, kuptat? Kur në mes natës, zjarë. Ky zjarë e nuk e diktuam si familjë, se ishim lartë, sa i kjenë fundë shatë. Unë gëjtëm të mbjeshka të zobë, kur vajta unë aty, kur shukoj. Edhe, dajnë të mi, kishin një dyqan aty në mesë shatë dhe zamia, nuk e përndorën, edhe vajta unë prisha shatin, mora tjekë, mora ta që doqë, e bera e mulova, vajta më bëra ka shprapë. Ata më darkë, erdi nga Dega, të kurimit, në mdojnë në shkollë, njerë ngrije e thoshe që armiku është brenda. Një grua, po ka vdekur të një, me thotë nuk ku e te. Ta shumë të ikë për shpi. Ta se zhvej baba e në me shpi. Ta hajtë të do vje me ty, ta. Kje përgjese grua, sa, kërë. Me tha mua, gjeven, ta se të hangrë. E dinte. Ta shkjo, më shkam kërë nuk dhe se bjerë. Dhe shkuam në shpi ndaj aty. Kur hangëm darkën e shkë, babaj me nenën, edhe me kunatën, e me vlarën e masë, shkuanën, kishim i fejesë aty në fqatë. Një pon, përsa që jenë jashtë lirë, jenë e baktive, a i lite, e më dolla, se isha me këta blizdet më të vege. Dolla e shkoj, kjeni hiret më zëngjirë, edhe unë nuk isha shka nga jashtë, po u lëshova na një hije, brita po, vetë e lëshova qenë ta. Kër lëshova qenë unë, shëkoj një njeri në fundë, se o bojnë e kishën kajt lartë për shakel, a ju kishën qësë. A ju ngritë, u futë një vend tjetë. Po së në shkoj mendja më hiqë, ku hyra brenda, këta s'ka nardhë nga ajo që vadën. Ku shëkoj lartë, kjera të varë fshatë. Dhe shpia po e po, për tërë fshatë. Kërë u grimë dhe morën katër këtë në derët. Ku shë dojë? Asë njeri se di. Me preshem ata që i solë zjarëfiqet aty ku u futu në fshatëni. Mërvesh, i bunë zjarësarë, zjarëfiqet aty në minutë e shuar. Isha fëmijë, po e pasha tje që i tha gjyqtari afrou, afrou. Mos të ka thënë kështu? Në qumë, ha. Unë isha fëmijë, dhe i tha afrou, afrou. Ky një burë serios, dhe një burë i qkafët, u afroa dhe si bari i syrit tëndë. Kënë e kësjevë tu, populli ishte më parë së ne. Da ullë një solë aty, vetë këshën bërë ato takemet e tyre për të trupin gjykus. Edhe filloj
seanța e gjyqit. Më këtu, për para kësa shpisu. Edhe mori fjallën prokurori, që aju e Shqipari. Ngriti akt akuzën aji. Akuza që se kemi dekur kooperativën. Unë se për 10 minuta kam përnuar. Edhe nuk kam firmuar sërish dokument. Si mbarova unë, hyri tjetër me radhë. Dikush e kundërshtoi, dikush ngriti krahët përpjet. Njerëzit që ishin aty, thërisin në litar, njerë i thërisin në litar, njerë të pushkatim. Me gjithë që isha në gjyqë, me tension, në këpëmë, kam njohë njerës nga Leskoviku, nga Erseka, se kam qenë me shërbim e ushëran, në rrëtë kufirë, kam parë këtu në gjyqë, pe paradetë se kam parë, palere bilisht e këta fushat e korshës. Para se të vinde e këpër në gjyqë, i vinë enës në shpia dhe i thonë atë atë pushtetit. I thotë që neve djemë të tu, thotë kujke. I thotë da nuk e di, thotë kanë shku në pazara, kanë shku në thotë bëshem. A, thotë, ne i kemi zanë, thotë, dhe i kemi aty, dhe ata, dhe ata aty, thotë, një zjerë më gjukë të anjë, thotë. Nana për e thoshe babaj, i thoshe babo, thotë, muar me djemë për kjo. E si për mundim, erdhe, para se të vinde kjo, erdhe njoftuan, ata, do më thotë, sot të vini, se do... Nana i tha, unë nuk vitë. Baba i tha, ajde, tha, se kemi djalin. Aty, tha, dhe kushe di shë në nëllë, tha. Po mirë, tha, i tha, ta në burg, tha, trej pas ka kapur, tha, si do vem ne, tha. Po do vem, tha, e ne se bëm, edhe mund këbajta edhe vetë ati, do më thë, e mbaj men të eksolisë. Ishe mbledh shati, jo vetëm shati, jon, jo devolli, po duke fillu po gradesë. Që mban të erse kolojnë korqë, nuk kishte vend ku t'i nëzin të obori. A ishe shembl, shembl që u be gjyqë këtyre. Ke porta ku t'u zbrit në këta, zbriti njeri, zbriti dyti, treti, zbriti ky, e këshin lidhë militarë edhe me ekro. Po të mbash tjetëri militarë, se edhe lidhur, kishin frikë se mos u ikte. E shan një fshatari onë, për falë për shpetit se do të thema të. Nenën, i tha. A i që i kishe lidhur, i tha ati tani që i kam e kurat unë këtu, e shant, i tha, për tja e që kurat unë dhe shajet i bodeshe. Si përfundim e sualat i në turbi gjikos, nena, babaj, unë ishme. S'kish njeri tjetër ku që bindë. Qa të shikoje? Po të shikoje dy ata persona që u varë, i këshim berë ata, që nuk shifin me sy. Ven ato balomat, torturet shnjërzore. Ky kishe fatin e mirë se ishe një moshe re. Edhe syri ishe pa tremur. Ajo e dite pra sy se që do të njënde. Por anë kokën nuk e uli. A i fshatari ishe policë që e shëgjëron dhe këtë gjerit e në kokë, kjo e ngrit e kokën për pjetë, a i shëkon dhe që a jam lezrit, a ka nga familje, po jo, a i bitën kokët. Popli i thoshtë atje, zagar, i një piganiu, ta vem në alkët. A i kurin zvarë këta, unë ngrit mund të vashë gjysin shatit, t'i varëm në litar, në litar, në litar, do me thënë, tërë familjet e mira, u e levinuan, vetë në vetë më ta, ata që vinin të vjenin dhe pëngjerja, qërë do thoshë, që do dha fosh, ti shpinin nesër, ati kur shpishin. O të roj grupi gjukos, erdi grupi gjukos, filloj vendimi, do më thënë se qarë vendimi do ishë, do më vendimin njerëzit e dini se si do ishte, do më thënë e këshin manë që atje sipër, e në atje ishin porositur këta, që ato që do thosh këtu në eto si, ato do thosh edhe atje. Kur u tha nevrus kula, nevrus me met kula, dënojt me 20 vjetë, të merë i njerëzve, alkën njipit ganiut. Osh gënjë, në? Kanë dash më shumë. Alkën, thoshin, jo me dënu me 20 vjetë, po t'i vim litari. Po, dhe më dhe shikojë se qëfar ambicje kishin, dhe më dhe. Sa veta ishit ju që u dënuat? 4 vetë. Nevrus Kula, Fuat Kula, Abdul Kalaj dhe Shefshi Sadiko. Me pretensë, unë jam dënuar me vdekje, Fuat Kula me vdekje, Abdul Kalaj me vdekje, a ju tjetëri me 15 vjetë. Mua ma hojtë në teke në nërë me 20, ata i lanë me varje.
i kam parmesy në zëmblar në fund qatit. I vare. Pasaj se si u bën, nuk e di, po e di me gojdena që kanë thënë mileti që kanë adhë në bushkë, që kanë këthuar gjithë popullin që të vinë qinin ato aty. Ka zbritur e jem e fuatit, me të katra këshu, pu me varë djallën, me varë djallën, beri da të pjetë e mbajme të këtë skenë, smiqet. E kanë lënë duke dy ditë varur. Kur erë ta që na muar neve, babaj ishte kenjeri djalli Gjagjajt të nenës, punon dhe tokat e tje, masja ju ishe në burg, edhe i biri në burg, edhe punon dhe babaj ato tokat e tyre. Kur kthehet babaj, e marin edhe e futin në borin atje ku bëg gjyqin e vruzit. E marin e lidhen me tela me gjema. Tela me gjema, që njeriu nuk lidhen me tela me gjema, pasaj babaj nuk që bërë krime. Vetëm se gjithë ndri ga një kulës. As vëllaj që u dënua me sepse që një biganiu. Ose këta që ignë. Po ti si fmi, si një 6 vjeqar, dhe më thënë, si e përjetove, në banë mëndë të... Kur e shikon njeri unë të lidhur me tela dhe kër i thua të liroj duartë, edhe a i thot që unë nuk duat me lirojsh, që në mund të ndihesh për baban. Më të nëzën të mëgjesë, thirë nënën e baban, i thanë, a kini njeri ku do t'i linë e fëmijit, po patë njeri, plaku ju, nëna i tha, unë nuk kam njeri, tha, ku t'i linë fëmijit. Baba e u zgjith, tha, kam një kushir, tha, në shata, o, tha, pa i mbana si mbana, tha, nuk e din, o, tha, i bem një, tha, ju, tha, që ti mbaj, tha, isha unë me motër, edhe me zudin. E sa vjetë netët të kushurir? Si na quen zblak, ke kushurir, demë, mund dhe ma mdem 5 dit, as dhe 5 dit, në nëzur jashtë. Se i thosh e fshati, po ti mbash këta këtu brenda, do të qoj me ty atje. Ato ishe ndrikat e qeveris, do më thanë që ne i lejmë atje, se ne po t'ishim me familjen, do ishim më mirë se sa ndem rrugve. E nese, si përfundim, mas ne, kjo vlaj tjetër zëdiu, igu morë rrugën, igu ande nga Koloja, nga Erseka, ase divi se ishe gjalla, po ishe vdekur. Nërsa unë më atë motër ngella rrugëve, mas nëjë. Në 55 në taku me familje në, si sual nga Tepelina, se muar pas nëjë si internuan këta i quen në Valijas, njërë në Kamës, na Kamës i quen Tepelen, mas një viti, dhe një vita, dy vjetë ndhe në Tepelen, nga Tepelina, pas nëjë i sual. Kam dhe një 4 muaj, si u dënova. E pasaj, më kanë heqë e shkonë kampet. Kati i poshën ka qenë birusat. Birusat kanë qenë sa tynë të njeri. Kishe birusat që qenë me ujë, kishe birusat që qenë me qengelë në murë, me halkat këtu, për shumë, edhe letë e duarë prapa, e letë edhe ata aty. Këpëton? Kati dytë ka qenë me varantës, jasë që është kjo varanta, balkon, me shkylla, druri, kupton, edhe, pasaj dhomat kanë qenë, gjithë dhomë merte 50 vetë, 60 vetë, po të matura me gazete, gjithë ta njerës kanë hyrë, këtu nuk kanë datë pjallë, shumë pak kanë shutuar. Ja, këtu japin shemë, këtë që kota erbi këtu, edhe morë e shfundë burek, nuk mund të ezekutonin. Si kërëministër, sa e shkëtë beton që. Së kështë në kojë kapënit me, atë e dënuan 15 vjetë dhe e shpunë në Burel, atje në Burel, e futin Bangjezën Bezi, ka qenë drejtori i burgut, e ka futur në Birucë, e ka lirup me halka e me kem, edhe janë bushi Birucën me ujë dheri këtu, prizet e katora i mbaroj. Në sotën kaustike në Vlorë, kipë në sotën kaustike në, qam qaj, po që pak ish mu, duam dhe mjesë mërëmi qajnë, a i zotë të flasë, këpëm, edhe jo në fratelit, janë pesmë, s'kish vajtë rakoma në shenja, rojtë i thirë, a i qëndë rojtë, dodi oficeri rojtës,
ai që në ribrazi oficeri financës, ka të divjen, i dha urë e vranë. E moron me një qoban nga Korça, nga Vithkuqi, se zinë të asjeri me dorë, e bërë e fut në një, e më shalë me qapi batani, e fut në dërarë, dërarë është atë i vendi. Kjo të që bërë muze para 3-4 vjetëve, që kur erdhën, nuk e di kush ka erdhur, erdhën të ato bëhet muze, edhe e lanë pas dorë e lanë. Të mos bëshë muze kjo? Të dini kush ka qeni Burgosë, të vini ta shkonte, edhe shpegonte për atë që ka ka vojtur këtu në daqë burat, daqë gratë. E ka në pas dore vetë, qeveria. Tumbas. Qeveria, Tumbas. Kampi parë ka qenë Goskavaja. Këtu ka qenë 3.000 vetë. 3.000 vetë? 3.000 vetë. Aty, kërë vajta unë, njerëzit shtypni koçanka, shtypni koçka qani. Kupton? Ata që angre koçanka një pjesë më dikhtë, më zunë kapëse dhe shkuar ata. Se s'kishe doktor. Pasaj më vonë, erdi një doktor, Hysen Begasi nga Starova, kaj, aju që i martuar me dënuar, kupton? Që i martuar me italiane, edhe ata ishën dërën zë vjetë avi, se unë kisha shumë plagë këte, për mrapa, kupton? Trajtimi ka qenë shumë i keqë. Se në ato kura që vëmë, kanë qenë edhe ordinert bashkë me politikanë. 400 gram bukqen. Ajo një qikë supë që bëshe, ajo që më falin se është për krimat e nevojtore e kripa, ata si me bishë në patke, si ajo, këmdojnë, ata hane. Pësë bënjë e normën, ishe plësësish, as bukur në as jedlo. Kam qenë një moshtëre, edhe kam qenë shumë i fort, këmdojnë, unë bënjë e normën teme dhe normën tënde. Kur të merë një pagure ujë, duhet të hanë një 100 pagure kokës pa të merë një pagure. Në një botë që kishte dy kuntal ujë. Më kujtoj si tashi, kur kemi hyrë në Kavaj, o të kohë mund të ishte këtu e dajo shpi atje, në atë kohë kanë dalë shkollat, edhe blokuan ujë. E së rrisin që lironi, matë lironi. Kaluam, vam në rinas, sa vam në rinas, aty akoma nuk qenë baruar baranga, vetëm që rrethimi telit, edhe pasaj aty gjersa bëm kampin, bëm ato, edhe filloj puna, pasaj shpyllëzimi i pyllit, se ke pyllë rinasi. Kemi jetuar edhe kemi punuar me 400 gram buk, deri sa bërë revolucioni në ato demokracit e tjera, në Ungari e Polonia, ndë e kuptom, pasaj, u dha një si sinjal, kisha një fësatral në kësaj komisar kampi, kuptom, mirë po babam dhe njita ju. Edhe hyrja të jenë kam në Lëvlasuk, që qam malin, që këthem devollin. Edhe tha, dili më jashtë, i tha, të dhe thiri dalë të rjashtë, dual kampi në borë ati. Tha, ta shita i ndorë, tha, po ditë të them ta, për, ta do të vrasëm të tërë, tha. Aju. Pasa qeshi, kërë ku qeshi, i folin nga ta plejta pa mira, pa njerë do vdesëm, tha. Tha, po ju hap një sinjal shumë të mirë, tha, kupton. Po e bëm bukën, tha, 700 gram, tha, gruri, tha. Edhe do vej me kazan, tha, me gjel të regullatë, me mishë, me këto. Një batani e kishe edhe një dyshek me kashë edhe flinje. Edhe kur të flinje, në Qengela, edhe në këto vëndet e tjera, ne u qëllam ka sytëm, sa përndo të gjelë nuk shifi, në shqimi. Edhe cualë, na i t'ingaj në kërshore buk, i t'ingaj dy pika, vitamina A, që është kja jo, sa hangrë më ato një dy erë, na e rësytë. Na e rë, po do pësia që shumë e madhe. Për 5 vjetë në vruzi nuk ka ditur që jetojnë, apo si jetojnë prindrit e dhe vëlezrit e ti. Kusë të shëkonte në vruzi? Familia në ndërënim, ne ishim të vejgjë. A i vetëm atë që po t'jep të burgo të ande, do ande, po së gjeshte. Vetëm që ka pas një fatë, të më dhe në që buri modrës, që kemë pas një modrën në martur në Rakitsk, Nezhmiu, të më dhe në Ramet, pas edhe një është bërë për Ramet e i, e ka ndimu në vlanë, nuk i vinde, për shamë që ta shu, për e dojnë pako, dojnë shqima, dojnë jaj qonte. Njerë doli një lafe që në vërë skula, ka vdekur. Edhe kjo ka gjenë në kampin e Gosës Kavajës. Edhe marim veshjën e vruzi ka vdekur, edhe ju ngrijet, që ande me një copë pako në dorë dhe vjenë në kampat edhe i thot, ashtë kërkom për takim, thot, se dini që ishe vdekur.
kur bërë për takim, kur del kë. Po i thot, harë, gjallë janë, gjallë janë, thot, kur e ka parë nevruzin me zbadhur ati, në derbalt ati, ka heqë pusë se vete e ka thanë. Me familjen tuaj që ndodhi pastaj me nënën, babën, u përndoqen ata, patën pasoja me vëllezërit, me motrat? Ata patën pasoja të mëdha për arsye se nuk mund të lëvisin asnjë vend. Edhe me leje, edhe shumë zor. Deri sa u përmbys komunizmi, baba edhe nëna nuk ka patur pasaportë. Edhe unë, po, edhe ne tre vëllezërit kishim. E kujt ishte ideja, mendimi për t'u arratisur? Mendimi i arratisur që i e vëllajt të matë Ibrahimit, me gjithë babën, edhe kushrin të tjerë, të familje të tjerë. Dëmë të ishim tre vëlezër e dy vëlezër, dëmë të të kullave, që kemi ku bashkë. E pleqëruat gjere gjatë këtë vendim? Si, no, si pse gjukuat që ishte më mirë t'ikshin? Gjukuam shumë vonë, mas arrestimit të vlajt, i përmatat e kishin pëse sigurimin do të vazhdojnë të akoma mineve, edhe vendosëm në më tënë që të kalujmë në gëgjë. Po babaj ju a dha pëlqimin, qëfar thaj? Babaj edhe nena në kanë përqil neve. Edhe vlaun e vogël, më të vogël se mua Mustafanë, nuk kemi dash me marë, që ishte i vogël. Sa vjeç ka që Mustafa? Mustafa ishte 14 vjeç. Edhe, mirë po, nëna existoj që ta marëm, edhe e muarëm edhe Mustafanë. Edhe ishim tre neve vëlezit edhe 5 kushrin të 8 veta, një fshatar 9 veta. Shumë veta ikën u arratisën. Po kjo pastaj pati pasoja për fisin, për ju personalisht? Për ne ka qenë vazhdimisht për ndjeka. Se edhe bëllim kanë bërë dhe përpjeke që ata të në rekurtojnë. Kupton? Ato nuk e kemi bërë. Kupton? Vëllezërit e mi, Ibrahim dhe Musafaj, edhe Avniu, kanë qenë aktivët për rrëzimin e komunizmit dhe për pamarsinë e Kosovës. Ju keni jetuar vetë në emigracion në kushte të vështira. Kush kanë qenë njerëzit ju kanë qëndruar më afër në ato momentet vështira? Kanë qenë shumë. Po, mund të them se kanë qenë sidomos legalistët. Po si njerëz, kanë qenë mbulosmënt, kanë qenë kullat, kanë qenë Prishtinat. Këtu kemi arë në vitë 1956, kemi filluar punimet në fabrikë në Qimendos. Më përpara kemi parat në Istratën, pasaj filluam si lojët edhe deri në mbarim. Unë kam bërë gjithmonë punën më të rendë, gjithmonë kam kënë vendosje betonëve, se gjithë. Në gjdo plan të fabrikës, unë kam betonuar të gjithë këto duar. Kushet kanë që shumë të fshira. Ushqimi ka qenë shumë i dobët me 400 gram bukë që a ju pa qëtë partizoni. A dhe nuk ishë mas kazane, asë dhe vetëm qajnë do të ajnë dhe mje. Këtu dhe më tënë kemi bërë hapat e parat fejesës. Fejesa të me nevruzin ka patur një gjithë të jarë zakonshme, jo të zakonshme, sepse deri kur jemi fejuar dhe jemi martuar dhe neve, nuk ka patur në një rast në Shqipëri besoj që ta kishte rast, ta ketë rastin tonë. Po neve u lidhëm nga miqësia, edhe aq më tepër sepse edhe unë një familje shumë e prezekutuar, edhe mund të thuash që në atë kohë nuk të mërështë se do të një njeri që të ta dëshëronje ose të dëshëronte. Me gjitha të i kemi qëndruar besnik njeri tjetrit. Njerëzit me donin se erdi kua për të liruar, fjaj tre vjetë e gjysë më këma. Bilemi u thash që kjo është një hapi kabuar, sa se mu zdi, da zdanë. Vinja e takonja në vruzi, po thuaj se 3-4 muaj njerë.
më shumë më vinë të keq për jetën time dhe të Nevruzit që kalovi rinin e ti në kushte aq të tmeshme dhe aq të rrezikshme. Kam ardhur një rast në janar që ka qenë një ftohtë e tmerrshme dhe kemi ndenjur për një 2 orë gjysmë atje te porta që gjerë takuam në Vruzë dhe pasaj mbetëm për të rënatën se kishte edhe makina që të kalomi në Elbasan, turturë. Pjesa e fejes ka qenë shumë e gëzushme, edhe martesa, po sa përson martesën në janar, në maj në internuam. Ska qenë asë njërë dëshira time që të bënja më fëmije dhe të sidhë një jetë, se më ndonjë një kur që do vinte një ditë si kjo e sot mja. Po, ndoshta në ndikoj edhe Zoti edhe ne lindëm e dhe rritëm 4 fëmijë një trenim. Atje, do më thëmë, kanë bërë shkollën gjerë në klasën e 4, atje për 23 vjetë edhe ajo jetë mjaftë e turbullë, ku ishim me babane dhe nënën e Nevruzit. Vojtjet, vështirësit, jo veç që kujtojmë, po me dhimbje dhe lot akoma në sy se Nevruzi edhe Gjeku toleron, po unë si toleroj do tjetës asë një gjedëm, të në vetëm kënajsin e jetës e kam vetëm të fëmijit. Këtu në vitet e fundit, tre vitet e fundit kisha fejuar me gronë, me pregatitën për me më vra. Po si e kam diktuar unë atë, me ka e se një njëri edhe me thiri, Nevruza, më zdilë që të vranda. Edhe në të minutë, dalatin e penxeria, unë që isha në katë dytë, e më sërës kapteri. Unë i thejmë kapteri, unë kam nërë, më thashe nuk vi. Ti po të shajtu, se unë kam nërë, edhe nuk doda. Të neshë, që shkohën në kampë, të neshë me nuk gëdhi, nuk doda. Se ti le gjithë mund i parin, brigate parë. E më thotë oficeri rojës më operativi, thotë, që shdelë, kam punë me ty, thashun. Kam dhe në 4 ditë që nuk kam datë, deri sa hyri komandantin të dinë punë se të garantojë unë ta. Ajo që e mëse e vërsetë. Kër shkuam në Belësh, kër unisëm nga Elbasani, sigurisht një nisje e të mershme, dhe më thënë që sigur do nisesh për një bot tjetër. Po të jesh i gjallë dhe të nisesh për një bot tjetër është mjaftë e vështirë. Se kur je i vdekur, ndoshta do jetë më lehtë, kur të nisem për në botën tjetër. Aty pasaj, gjatë rrugëtimit takuam një në Belësh, një 2-3 fshatarë dhe me çuditëri ata pyetën, ua ku të shkoj kjo familje? E të ju përgjigj një tjetër. E i tha, kjo shkon tha në Firëz ata ku kanë mbetur Tabaranga, që ka kaluar një 3 vjetë për para kishte kaluar bonifikimi. Ku janë të pajetushmi, i tha, a hynë deri këte, tha, e delam dhe matan ati. Pse i tha shkadera ati? Po, taj. Lagje pyllë i tjusha. Tha shunë unë shkoj. Aty kam bërë mjaft, fjallë, ka qëndruar makinë, e kam qëndruar makinën për 3 orë, ja marrë vesh me degën e punëve të brendshme, ja marrë vesh me komitetin, më dërgonin nga njëra, atyre ju edhe shumë ke që më dhanë telefonin, basi unë desha të bënja edhe një vetë vrasje. Thash, pse unë sova një fëmijë në jetë dhe jeta tonë, timja dhe Nevruzit ishte kaq e vështirë, sa thash, pse sova në jetë? Ne të dy kishim fajnë ndoshan, po fëmija që lindën neve ishe i papajshë. Po atëre në lodha vetën e thash, do të bëj këtë përsëri vetëm për Nevruzin, me babane dhe nënën e Nevruzit që jetonja. Shkuam dhe Nevruzi zuri një qoshe, unë i thosha plaçka time të mos zhgarkohen këtu. Se ashtu ishte, kishim një dollap që e shpimim paj dhe buri, kurse Nevruzi thosha unë si të doj, unë do shkoj në Elbasan. Dhe do shkoj vetëm për të arritur fëmijën, ose do t'ja dorëzoj fëmijën qeveris të arriti, edhe unë t'jetoj me Nevruzë, ose kure pash në Vruzë, pasaj që këj ishte ullu në një qoshe, ati e ishin ca korçanka, edhe vetëm qante, mu pa që dhimësur, sa asë njërë se së më shë dhimësur një jetën time në njërë, jo në Vruzë, pas një njëri tjetër.
i dhash karar vetes për një herë, thash mora atë kuptime dhe i thash vetes, thash i unë ishe që pranova në fillim dhe unë duhet të bëj një diçka tashi që edhe ky të jetojë. Kemi jetuar 23 vjet në Fierzë, të Belshi. Atje kemi lindur dhe kemi rritur 4 fëmijë të tjerë. Veç me gjithë Fredin që kemi lindur në Elbasan. Këtu kthehemi mbas 21 vjetësh. Përsëri kemi ardhur në një kohë kur vendi këtu ishte i tari pëllëzuar, në një kohë kur komunizmi deshet të shpëllëzonte dhe të shpëllëzonte të fuqin punëtore që aju e kishe shpëllëzuar për gjithë jetën e ti, atëherën na u desh një punë e madhe. Kjo shtëpi është që ne kemi jetuar 20 vjetë. Këtu kemi lindur fëmijët, këtu në ka vdek babaj, këtu në ka vdek qupa, 6 vjetë, edhe 3 vjetë e tërë i kemi kaluar në një të gazerma të bonifikimin që si e. Edhe pra ndaj kemi ardhë këtu. Pre këtu basaj, kur përbysh shkeveria, ne kemi ikur në Elbasan. Në Elbasan kemi jetuar gati, më themi vit, edhe pas ndaj kaluar me ikë në Shqipëria. Në këtë shtëpi kemi lindur dhe kemi rritur fëmijët tanë, me sa mund, me sakrificat të mëdhaja, me një shkollë që 4 vjet i vazhdonin këtu, edhe për të bërë të mesme në kalonin në Kosovë. Edhe atë e bën natën, sepse sigurisht ishim ture rajte për nga regjimi i egrët komunistë, sa edhe fëmijët kishin një rrjetje të madhe. Këtu për para shpive këtu kemi patur një komshi tjetër, Qushe Havajo, gruaja, që kemi jetuar bashke, se didoje djala po jo, edhe kishe 6 fëmije. Mirë po i kishe të moshës fëmive tonë. E ku shkoni në shkollë dhe njëherë djali tonë ledzon të një liber, historinë, për bashkimin sovjetike, dhe ju tha, ure, jenë vetet i qarë ledzonë, ti e njëri që i intrenuar këtu, ma pas ke marrë edhe librin të ledzosh. E ky nga i forca e madhe e uretja që kishe e grisi librin, e i tha se unë mund të marrë më pak se ty, po nuk e ke shpirtin, nuk e kemi shpirtin të njësojtë si ti edhe unë, tha. Kjo shpia këtu ishte dën tokë 1 metro. E kem bushur me kra, me dhe, që të vinte baras toka lartë, kurse shpia tonë ishte më poshtë. Baltë e pa logaritme ka qenë, kjo rruga ka qenë e pashtruar fare, që shumë ka qenë, edhe këto shpit këtu nuk kanë qenë kështu si që janë sot. Këtu ka qenë vetëm shkure edhe toke pa banushme. U futëm në këto shpit, kur janë futur unë këtu, këto qenë pasuvatuar fare, vetëm sa qenë gjitë mure tek. Ato, edhe këto që i bëm neve, prap, të internuar të i bëm, këmë, edhe kemi hyrë, pa u reguluar bërënda farë, vetëm sa u hodë shatit. Pasaj, duke hedhë plashka me i kra, duke hedhë plashka me i kra, së vato një lomë, së vato një banjë, ujë nuk ishin të pimi. Në pusë që hapëm aty në poshtë, 11 pash metro pëllë, edhe aju filluan njerëzit të mbushin ujë, po më në fund filluan të hedhe dhe gurë, që i njerëmi me i folë brenda. Do me gjithë natën e natës unë, do të mbush një difuqin me ujë, për arsye se kisha 8 frimë që do të plashin, do të shflashin, me prashin, sidomos plejtë, edhe fëmijët e vegje. Ky ka qenë vend internimi, kishte edhe familje të tjera të internuar. Edhe në Kosovë ka qenë e një vllajon, aty ka qenë dhe burgu i grave. Edhe ato, prapë ato mkesën e vetë që shpjozuan gjithë pyllin e faqes që shekon të nga Kuqova. Ta qenë edhe i në ratë. Kër vinjet meri e buka, i thoshu, po ti e mund aty, ti e më kjeveri suja bukën këtyre të shë. Po ne, me atë kurajon tonë të forëse, i bëm që ata u gjojnëzon për para ne, me gjithë që ishim të internuar, prapë se prapi ata u anëfër neve. Më falë si e keni emrin? Shefqet qypi. Ju jeni Vendali këto? Vendali. Ky fshat ka qenë vend internimi? Po, vend internimi ka qenë mbledhë nga gjithë anë. Po, dhe një nga këto familje që ishte internuar këtu, është familja e në Vruzit. Ju si e kujtoni? Ne përshtypjet mira, punëtor, në punë e vetë, nuk ishim probleme. Pas edhe fshati ka qenë tillë që edhe shumë nuk ju urrenim, me fjalë që pavarësisht që internuari, pruri kush i pruri, po nga ne nuk
Ta si tek tuk dhe dhe kishte. Nuk ishte ashpër shumë lukta i ka. Nuk ishte ashpër nga në jonë. Dhe ka thune një fshatik lartë. Gram shpëshem unë anë i trajtoj më kejtë. Nësa këtu ka qenë i qik më të shumë. Gjipi që nga gatuan të bukët. O, gjipi. Mirë ke qenë? Mirë. Me shes mirë? Mirë, mirë. Në shpje familë? Mirë, të gjithë mirë. Po ku jemi? Jam në Kanada, sjam këtu. Në Kanada? Po me e vizitu njerë këtë vendin që kam qenë me ju bashkë. Shumë, shumë. Sa që shqipi ka jetuar këtu? Shumë. Si u njo, të tep të vërtejta? Nuk mi e pare. Havaja? Për ty fola këtu. Për mua fola? Për ty fola këtu. Ropsh. Po të njo, sa që ati? Qarë për shqipje ke nga unë ti? Qarë për shqipje ke? Kam rëqyë s'kam unë ati. Kam jetur mire, kam punur me juve, një lafet keqë s'keni tan. Kemi kaluar ka i bukuris, ka i bukurisa. Iku dhe Gjani? Unë plakë shumë. Ti je Nevrozi? A që plakëm sa? Unë, Nevrozi Amitari. Qofsh nosh. Ti mirje? Mirë, shërënde. Edhe me këte, 20 vjetë në sera. Shoqe pune, shoqe jete, shoqe halle. Dimi. Do na shohësh në televizor kur dalim. Pa pasi se ndrushin pak, po përsëri atje ku stashinin, neve kishte mundësi të flisnim, të qamim me njëra tjetrën. Të qeshmi. Tu shkonin fëmijët në shkollë, këtu mësonin. Në shkollë deri në klasën e parë, të dytë, të tretë, kur vonë katër, shkollë tjetër s'kishme. Ja një shkollë që kam marrë të mesmen e morë në Kosovë natë. Për 23 vjetë rjesht kemi punuar në këtë tokë dhe në këtë... E njini me pëllëmbë, keni shkelur me pëllëmbë. Jo veç me pëllëmbë, po tërë djerë sa 23 vjetë vetë, ta ati regjimi të egrët komunist këtu nga ka kaluar. Ka patur një tafil qype, a i thoshe, kur të vira adam që të përmbyset pushteti e para do të pushkajtoj këty, pasaj do marrë pushkën të dalë të luftoj. Nga gjërat më të ndryshme, nga gjërat më të ndryshme që janë dëgjuar. Kur kemi futur fëmijën e parë në punë këtu, për para drejtorit fermës kam qarë 4 herë, që aman, si do bëjmë se në pamundësi të jetomi me dy rroga të vogla 8 veta që ishim ne. Kur e shokoj, do më thënë, bjej një uretit ajtë fortë sa nuk mund të përshkoj. Ajo që internim që nuk të lejon të dilje me prejash për para asaj qafës atje me të pa marrë lejnë nga vendi këtu. Kemi qënë tre vëlezër këtu të indrenuar, një këtu në këtë sektorin Kosovës, një ka qënë në një sektor tjetër më lartë. Vëlezrit tuaj apo vëlezrit? Vëlezrit e Nevruzit. Babaj, nëna i Nevruzit, edhe neve sigurisht familjat. Tatë fëmijit e dune të dvetë. Edhe për fëmijit, që i dërgohme në shkollë, me lëftoni shumë arsimtarë, që arsimtarë që i qenë këtu, një dy kanë qenë sakte, të tiri kanë qenë të tërë, antë dhe me sigurimit qëtë. Puna ka tekur edhe fëmija 5 vjetë e gjusëm, të cilën, do më thënë, vetëm sekretare partije ishtërte Kapaze Pezogjini, e vetëmja fembër që nga ka bërë për krahen, që ishte vdekje dhe asë një njëri nuk në hyri, do më thënë që t'i bëmë invarimin. Vetëm edhe Kafaze Qypi, që ka qenë sekretar e partije, ka ardhur natën për keqardhjen, që kishte, do më thënë, që na njithë neve dhe ishte me shpirë të mathe dhe të gjerë. I falenderoj nga i Kafaze, nga ky komunikim që po bëjnë me juve, kur e kemi varosur fëmijën, unë e qanja që mamaja edhe babi të bërë në shtëpinë e përjeshme këtu në intrenim. Ne bendoshtë armë kush e di, edhe mund të largohemi nga intrenim. Po vari e shtëpia tënde u bë këtu në intrenim. Në bas 7 vjetëve që u larguam nga këte, kemi ardhur i kemi nxjerë ishtrat e babait të Nevruzit, edhe ishtrat e vajzës tonë. Që i barosëm në i pasantë. Unë nuk më t'ja faldo të komunizmit kur në jetë ato që barin da i nesh. Në ratë e pare, falderojmë fëmi që na i dha në rastin, që të vizitojmë njëherë dhe t'ju përshkruajmë atyre që të mbajnë në mend për të tërë jetën, edhe neve si baba dhe si nenë, të kemi, do më thënë, dim që
Pavarësisht gjatë vojtjeve tona, po jemi krenarë që kemi rritur, lindur dhe rritur fëmijë të afët që din të çmojnë në vendin, a dheun me gjithë që komunizmi ka bërë, sa gjaku na ka thithur, jo gjakun, po mund të mpalëcen, po përsëri fëmijët nuk e harojnë në vendin dhe a dheun e tyre. Në gjvitin jeni bashkuar me pjesën tjetër të familjes? Pjesën tjetër të familjes e 92, 91, 92. Ja. Kush erdhi bashkë me vlezit që janë këtu sot? Të pare ka ardhë Zidiu me nenën. Unë kam qenë në Florida në atë kohë. Edhe më bën vëllai Mustafa e thotë që kemi një lajmë të mirë, thotë se ka dalë nena me Zidin thotë në Budapest. Edhe duhet të shkojmë. Nëse erda unë që ga Florida, morëm aeroplan, shkojmë në Budapest, apo presim që të dalin, nuk po dalin, këpëton ti. E shumë që erdi ambasada shqiptare, po bëm të ndryshimet, këpëton ti. Edhe del një grua nga aeroporti, edhe thot kush ka njëri nga kullat, duhet, ne i thamë ne jemi neve, po thot ajo shqiptare. E thot po keni nenën këtu, thot po nuk e lënë të dalin, thot, se nuk kanë pasaport me hyjë në Ungari. S'ka vizë ungareze? A ere vizetua me Mustafanë, si do të bëjmë dashi. Njerë me nduan të shkojmë në ambasadën kanadeze, edhe po më në fund thamë, po t'i bëjmë njerë bë ambasadë shqiptare. E gjithë më Andres në ambasadë shqiptare edhe i bëjmë ambasadë shqiptare. Ata nga më përgjithë në se nuk u ka në autoritet në më tenë që të lëshojnë viza këtu, du që t'i këshin marë në Shqipin, naturisht e qartë. Edhe po si do bëjmë dhe shahere, po përgatim të shkojmë të bëjmë kontakt me ambasadën kanadeze, që mund bëjmë. Kur në atë moment, dollja gruaja gjene. Po para që dilte gruaja, unë në futa fqeora, edhe i takova. Nenën edhe vëllanë me gjithë familje. Dollja gruaja gjene. Të masa se gruas, dolli një person. Aju e kje aty vërti që mas neve me një pandesu, aju kështë janë një ambasadë shqiptare. Edhe erdi drejqa, edhe ta punën e regulluam, ta familja dhe dalë, e duallë familje pastaj. Aty i afruam atyre nëse dëshëronin dhe më të hanë një darqë, që kohë darqë, se tërditën dërri se u regulluam me inëzjerë. Edhe e pranuan, ajo edhe shoferin dhe i në aty, hengëm darqë me ta, edhe... E mbanë mandë momentin e takimit me vlanë dhe me nëllën? E mbanë një gjemi mazë, Si e përbaloj nëna, si e priti nëna? Nëna, si nëne. E pasaj shkuam në hotel aty, edhe në hotel erdi prapa ta i ambasadës, ndenja aty pak me neve këtu. Edhe pasaj u putë me në vëndë ambasadë kanadeze. Aty e kishim punën mirë me qeverinë, parlamentit Pirëburo, Mr. Dam, Bill Dam, edhe brënda 2-3 ditë fej i suallë në këto. Edhe pasaj dollin mask zydivët, dollin e vruzi me gurezijen. Edhe ata i përë mundësin me i suam edhe ata këtu. Kër bëjt në aeroport, që zbrit me futën për të dalë, me thot e kemë kërë e muaj, a i njej po të shoqë. I thashë më po që larkë, që e si këtu edhe dukanet poshtë, dhe aerodrom që e ba, i thashë atë të tërkjanë atje. Ajo ishë Ibrahim, i thashë kjo ishë Mustafaj, ajo është Teza, se Teza ka qenë qyshë me kohët. Atë pritje nuk do të ahrojë, sa tim. Malë kishën, po edhe fëmijët i kishën lënë në vendin e vetë,
në Shqipëri. So, you know, mbrapa, so ishin atë. Edhe mas një kohë pasaj, erdhe të fëmija, mas një kohë erdhja Asani këtu, e suam si turist Asanin, me në vizitu, edhe e mbajt me dhe këtë, mas pak, ga pak, erdhe familje të këtë, gjithë janë reguluar, janë me punë, me shpira, me terë, you know, ja si që shef edhe vetë. Unë prinderve, në rrëth parë dhe thosha, ata kanë bërë çdo gjë për fëmijët e tyre, për neve, që ne mos i kalonë më të kohë që kanë kaluar ata. Të thoja, shumë faleminderit për gjithë ka që kanë bërë, dhe ato nuk numërojnë, nuk tregojnë dot se sa të kanë bërë ato. Si fëmi të prinderve që kanë qenë me këtë regjim të internuar të jetën, unë nuk ja shpërblej dot. Edhe qemi këtu sot, për shumë, mua më kanë zirë një malë në Shqipërisë, dhe për vete edhe për ata. Nuk ka shumë kohë që s'kam qenë këtu. Edhe me këtë rast, nga ta që nuk ishin, kur martuam bënë një dasëm shumë të vogël, nuk ishin momentet, nuk ishin rastin që shkonin me mojnë e mjaltit. Dhe shkëm e përshime nga zonë e Sarandës, që ti të knaqin pak.